Ne do të vazhdojmë të luftojmë deri në fitore. Do të shkomolisë të fjallim. Kuptova unë. Qarë ma të shpjegoj? Të shpjegoj unë tani. Në që asë ka ndërmënd të ti. Po pëse po së shta që vështirë? Po komedi është ka këndërë. Asë ka ndërmënd të iki dhe do vazhdojmë. Jo, do filloj lufta. Tani fillon. Së lufta? Me mullin të herësë me kë. Lufta të trojët. Tani është e vërteta. Si e vërteta, më? Se nuk kuptoj, o. Se ne jemi bërë si kinesë dhe videve, se duke si rasiste kjo, gjeshjet vjetëve para. O ta një filon, ta një filon. Për qërë filon? Filon. Filon lufta. Se a i kështu ta, filon lufta ta një. Regjiat, me fokuso mua dhe se që s'kenë zbenë se këta, po qërëshin ta një që nga që lideri tha, ta një filon lufta. Ore, ti tani më të durosht ti tani, Ozhej. Tani cilja lufta? Ka një problem. Lufta janë më falot. Ozhej, ta mbaroj unë apo? Ti na fure editoriali për para. Jo, më thash për... Nuk isha një shënim për Sali Berisha. Ne nuk dalim do të nga vijat dhe mbaroj. Jo, jo, jo. Ti thua qatë duesh, ti thua jo... Atire, cilja luft që fillon të një? Dhe të quri... Quri mbarot të qeshën dhe cilja luft fillon të një? Lufta që do t'i bëj kulluri ati, ha, bra. Ha, një fillon. Se, vetë nga luft kjo mundi, s'ka ti. Po, e thaj, po ti se kupton, me falë dashi se unë... Me thaj... Ti ke qeshën e jeme lotë në jemi shumë të... Ha? Se vetëm... Kalo publicitet dhe... Kalo e se më të dhe t'i shi... Publicitet dhe... Këlloj lufta, la... Ta në regjia po mundet kalon pak publicitet, sepse këtu... Të dhe në filloj lufta. Po qeshën në gjithë për luftën që do t'filloj të enë. Zoti Kulluri, ju jeni një... E pas se tani unë futa reklam vetëm për këtë pundani, dhe bemi serios, e këto. Se ka ndodhë një tragjedit vërtet janë shumë afrorene, tragjikomedit. Në këtë botë ku jetojmë, si do mos jemi afrë dhe ku u shpikë tragjedia dhe komedia, jemi në të gradishull, gradishullin në të të, por tani të jemi serios. Ju e një nga personat që kërkoni largimin e kryetarit Partisë Demokratike. Mund në thoni konkretisht qëfar kërkoni dhe sa me ndoni se e mbështesin këtë gjithë, sepse gjasat janë që aji nuk do të largohet, si shtonë, por thot që shta do luftojme të gjitha. Ky, besoj që kërkesa jonë për largimin e Zotit Basha është parakusht për të bërë proces zgjedhor, jo vetëm për kryetarin e partisë, parakusht për të bërë një proces zgjedhor vertikal në parti dhe mbi të gjitha për shkuar me një statut të ri, një kontrat të re, letemi mes demokratëve për të aktyre partin, ose për të aquar, në fakt për të modernizuar, se nuk ka qenë e moderne, te ime dhe që është. Unë jam i pikpamit si Berisha ka qenë makjavelist në kuptimin literal të fjales, pra i ka dhenë garancit vetë brënda partijës mas vitë 2001. Dhe me ikën e Berishës nuk ndërtuam do të institucionet të zëvëndsonin karizmën ti personale. Kjo është kriza reale e PD-së. Dhe këtë i është këshiluar Zotit Basha të bëjmë vitën 2014. Po këtë vendim duke të mori vetë Berisha, po ja? Jo, Berisha i bënte vetë. Pra, bënte balansa në parti përfajsimin, grupët sociale, natyrisht e ka bënte. Por i merte edhe përgjësi si qiku. Zotit Basha dhe Zotit Berisha nuk vjenë më në PD. Në i kuptimin, themo, nësot nuk kemi asin figura që karizmatike. Si, Zotit? Nuk kemi më një figura që karizmatike. Kjo, që bënë? Kjo, në lidin nevojen për të zëvëndsuar me institucione. Pra, të ketë kolegialitet. Institucione brenda Partisë Demokratike për fisin, jo? Duhet ketë patjetës... Jo, nuk kini mendimin, Zotit Kulluri, ti jemi më të hapur. Më hapur. Ndoshta, jo, jo, ju nuk kini mendimin që Zotit Berisha e drejton këtë partijin? Apo, nëse... Të them të drejton? Jo, e marrë veshë, marrë veshë. Duhet dhe kryetari. Shiko, përveç institucionëve duhet dhe kryetari. Jam përballu... Kryetari është institucion. Jam përballu shpesh me këtë pyetje, të them drejton edhe nuk kam i përgjigje të sigurt. Pse? Nëse do kështë dalë, Zotit Berisha, dhe të bëj pjesë e këti debati, për 4 vjetës do thosha që është aji, jo Lulzim Basha. Zotit Berisha është reguar i kujdeshëm përgjësisht. Nuk ka hyrë të debat. Në vetë të parë. Nëse do të kështë e bërë, do në kështë e përbalë mua të parën. Nëse do të kështë e bërë Berisha të vëte. Nëse do kështë e dalë përbalë, të thoshte që unë mendoj. Edhe njerë. Lulzim Basha që ka njeri fort. Jo, kjo e të regonë, nëse është kështu si shtoni ju, atëre Basha është akoma më i pavlerë, sepse nuk është një gjendje të drejtojë në më vetësinë e ti partinë. Po nuk do të hyjë kësaj çështje, kjo është konspiracion. Unë do të bëj politikë këtu. Pra,
Ne themi ti ky njerëz se kush mund t'japi garanci që do ketë proces të rregull. Do vija që do dalin nga një garë drejt. Nuk legjitimohet ndryshe Partia Demokratike pa një garë për reformë. Nuk është Mesia dhe Mesazheri. Do vdesi kjo parti. Il Preshelto. Kjo parti i përzgjedhur. Vetëm po pse unë nuk kam e para. Mbaroni ju që ta vazhdoi unë. Unë nuk e shoh politikën si religjion. Bile se shoh si gabim të madh. Politika nuk është fe. Nuk është as dogëm. Po flasim për tjetër çështje. Nëse ne nuk krijojmë modelin qeverisës që në opozitë japim besim se kjo parti është e hapur. Ka debat, ka garë. Si do thizim ne? Si do thizim ne njerëz me vlerë? Nisë të lutem. Ju do t'i kërkojmë emra. Të lutem shumë. Adriatiku tani. Jo se s'ka asnjë emër atë. Të lutem. Po s'ka emër çfarë? Qose e mbylli partin, nuk ka emër. Të lutem. Ja, po të marrin shumë po më dhe. Si çka ndodhi? Fjala është se çiva i po flet për 4-5 deputet. 4-5 deputet si Luciano Boçi, Agron Kaplani, tek kanë kryetarin vetë mbaroi çik, më se komë. Ora nuk kam hallën e kryetarit un, se un nuk jam paternalist. Unë jam demokrat. Dhe kur s'ka kryetarës në sus, më falë, një sekundë, lutë. Dhe kur s'ka kryetarës në sus, që ndodhë? Vazhdon kryetarë ekzistus? E me ma gjula kruri. Vazhdon pra syje se nuk ka kusht ta sfidoj, pra. Ti thua këtë tani bashkë me shumë zëra që kam dëgjuar. Jo, jo, unë them, ti do të mbash përgjegjësi, amban ti përgjegjësi, që për erë të tretë, kjo majorancë që ne kemi, amban përgjegjësi ti. Dhe përgjegjësi do të thotë, që opinionit publik, unë, ti, dhe këta që jemi mbledhur këtu, ti themi se çfarë ka ndodhur. Jo të i themi çfarë tha Basha që do vazhdojmë luftën. Do luftojmë. Po pse nuk e dini se çfarë ka ndodhur? Jo, nuk e dini. Ai do të themi. Një pjesë po, ja thuaj. Këtë po të pyes. Janë vjedhur zgjedhjet, janë shitur dhe janë bler votat. Po. Kanë fituar mandate të afërm të njerëzve shumë të pasur. Po. Njerëz të tjerë të pasur kanë bler parti, kanë bler vota, kanë bler deputet. Po. Njerëz të tjerë komisioner me instilolaps në dorë. Të gjitha këto kanë bër pavlefshme mira e mira vota. Aleat PS-s, të PD-s kanë bër të punë. Të gjitha. Të gjithë, po nuk ka rëndësi kush. Jo, jo. Tani çfarë këto kanë ndodhur? Çfarë është bër? Po. Po. Ja e tham çfarë është bër. Pastaj masakrë elektorale, me që e thot ai. Pastaj. Tani çfarë do bëhet është muhabeti? Po. Tani ç'do ti? Jo, të lutem. Çfarë është bër? E ka njohur pra komiteti ndërkombëtar, nuk ç'bëhet më kjo. Më fal. Po ju shkoi zonja, zonja Kim takoi kryeministin. Po pra, të gjitha këto janë për të thënë, po, nuk del. Nuk ka patur zgjedhje më përpara që të ketë 85,000 vota të pavlefshme. Nuk ka patur. Sot s'ka të bëj fare. Mirë, si e shikoj unë? Si e shikoj unë? Nuk ka patur zgjedhje më përpara që një kryetar partie i cili nominohet, pra emërohet me emër dhe mbiemër nga ambasadori amerikan, Sinon Grata, të marri 30,000 votus. 33, se mos heqim. Nuk ka patur më përpara që fëmijë të llastuar, djem, nipa, mbesa, të njerëzve që kanë humbur mandatet në zgjedhjet e kaluara, të dalin dhe të votojnë më shumë nga kryetarët politikë të qarqer. Ha, ja, do më tjetër ti. Jo, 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 këto janë më shumë se sa në një video që rrjet, që rrjet që për partijë. Ka rreth një orë që po të pyes, për gjërat e tjera, të cilat ti nuk do të përgjigjesh. Jo, s'kuptoj pyetjen, pra, të them prosh. Se unë përgjigjem për të gjitha. Jo, çfarë ndodh tash unë? Po. Në një vend krejt rëndom të perëndimor, po? Ose lindor me demokraci po? Minimale. Po. Nëse një kryetar opozite humb zgjedhjet, jep dorëqen. Për herë të tretë. Jep dorëqen. Për, a? Duhet të jep të dorëqen. Po. Ky nuk e jep në kushtet. Pastaj se janë vjedhur votat, atë unë do të thres. Unë do të thres. Unë nuk vjedh zgjedhje. Një emision tjetër. Po pra. Për vjedhjen e votave. Vi unë, çfarë duash ti? Si do i mundi herë tjetër ky tani?